Presidentja Osmani ka pranuar telegramurimin nga lartmadhëria e tij perandori Naruhito i Japonisë. Në telegram perandori i Japonisë përcolli urimet e përzemërta për presidentin Osmani për zgjedhjen e saj si presidente, duke i dëshiruar përparim popullit të Kosovës. Presidentja Osmani tha se Kosova dhe Japonia ndajnë qëndrime dhe botë kuptime të njëjta për sfidat në arenën ndërkombëtare dhe se Kosova e konsideron Japoninë aleatin më të afërt në lindjen e largët.